Përshëndetje miq. Përshëndetje. Fort i dashur anonim. E para dua të të pyes, si po të ecën me patologjinë tënde për të cilën folëm fundatën e shkuar? Shikoj, na ndje që kur u hapa me ty, me mua i thënë që nëse u hapa edhe më dëgjuesit. Po, po unë që ngam shqyer fare, jo thjesht rrëfyer, pse thua ti? Aman se ta kam frikën kur fillon me këto rimat e tua, që ngam shqyer, jo thjesht rrëfyer. Po, rimësh e ka. Unë ta kam shumë frikën. I ka vënden vesh ato vargjet e tua për Facebookun. Edhe sot kam përgatitur diçka. Të lutem se sot kemi temën penjative. Andaj të lutem u thuaj shpejt e shpejt se ç'përparime ke bër. Po ja për shkakun sot u zgjova dhe nuk vura status mirëmëngjes. Ah, sa mirë. Kjo është mrekulli apo jo? E pak a shumë. Do të thon ti sot nuk e postuar asgjë. Jo, jam vetë ti. Sa kaloi mëngjesi postova një mirëdita. Ti e rasti pa shpresë, ç'po shoh, pavarësisht se un po qesh. Sa më pëlqeu kjo mirëdita. Ndaj un po them të kalojmë një herë në temën e puntatës së sotme, të cilën dua të anoncojmë një histori kronike që ka ndodhur vite më parë në Itali. Historia plot zullume ka për protagoniste një grua me emrin Vanna Marchi. Gruaja dhe zullumet, binom shkatrus. Për ty binom shkatrus duhet jetë njeriu dhe Facebooku. Dhe të lutem mos nxirr dellin feminist prej meje, ëh? Atëherë, italiana Vanna Marchi u shndrua praktikisht nga një grua me 5 klasë shkollë, aq kish vërtet, nuk është eufemizëm kjo, me gjithë respektin për gratë me 5 klasë shkollë, u shndrua nga njëri kësaj kategorie në një miliardere. Po mi pati ndonjë ide gjeniale, si Zuckerbergu për shembull apo jo? Paka shumë gjeniale ishte. Ishte biznesmene? Po. Ajo kishte gjetur produktin ideal për konsumatorin. Internet me shpejtësi maksimale? Jo. Në fakt duhet falenderojmë Zotin që interneti në vitet 90 nuk kishte ndikimin që ka sot, se përndryshe Vanna do kishte bërë më shumë dëm edhe zullume. Jo. Ajo shiste diçka dhe më të mrekullueshme se interneti. Që është iluzioni. Por tani që po e mendoj në fakt, edhe Marku iluzione na jep apo jo? Hajde se kemi iluzione të lira këtu. Merr 3 pagua 1. Hajde iluzione të lira. Shetja është, se është çu produkt në eter, pa kosto. Hajde se kemi iluzione të lira këtu. Merr 3 pagua 1. Ulje të çmendura në markat në iluzioneve. Pak a shumë kështu është apo jo? Ja, tani ta shpjegoj më mirë. Vanna Marchi e para punës kishte një zë të tmerrshëm, por që ishte tej mas efektuos sepse ishte pamundur që të mos mbetej në mendje. Me pak fjalë, kjo zonja kishte kapur hapësira televizive në një televizion lokal, duke paramenduar që televizionet lokale në fakt janë kapilar në shtëpit e shenjestrës së saj të preferuar, që ishte shtresa e mesme. E në këto hapësira, zonja Vanna Marchi shiste numra lotarie dhe krip. Numra llogarie, lotarie. Lotarie, numra lotarie dhe krip, ëh. Domethënë numrat e lotarisë dhe kripa është si të shiten në të njëjtin vend. Qep dhe goma makine. Ah, kjo është normale për një mendje të thjeshtë jotja. Po, ti nuk e gjen lidhjen, por prandaj po ta shpjegoj unë. Zonja në fjalë thoshte që kishte aftësi parashikimi në gjetjen e numrave fitus të lotarisë. Me pak fjalë, ti telefonoje edhe thoje: "Mirëdita, dua të blej disa numra lotarie. Paguaje 300 milireta, që sot janë pak a shumë 200 euro, dhe opa, numrat të vinin me zarf në shtëpi." Shi, po bëhet interesante kjo historia. Mm-hmm. Po bëhet histori për share. Jo, të lutem, mos e sheros. Të lutem, se me zor po pres momentin që hyn kripa në lojë. Tani ti mos e sheros, ja, tani do hy kripa në lojë pa merak. Bashkë me numrat e lotarisë, të vinte edhe një grusht kripe, krip të cilën duhet ta vendosje në një gotë të vogël me ujë dhe ta lije në një vend me errësirë. Wow, miq. Tutututum suspans këtu në Radio 1. Errësirë absolute. Ore ndodhte gjëma nëse kapte ndonjë rrezë dritë kripën. Mos më thuaj që duhej edhe një 200 euro tjetër atje. Sigurisht, errësira ishte elementi kryesor, një film noir. Në vitet 90, the ti ndodhte kjo histori apo jo? Në vitet 90. Po, Shqipëria paska qenë vend ideal për këtë punë, Majina. Në atë kur kishim drita sikur bezdiseshim, aq rahat kishim zënë me qirin. Të drejtë ke, po ja që italianët drita kishin edhe mund përbënte rrezik. Me pak fjalë, ti e vendosje kripën ujë dhe li aty. E harroje gjërsa vinte dita e lotarisë. Kështu mendoj. Do të thotë di harroje. Blerësit luanin dhe nuk fitonin. Si nuk fitonin asnjë çmim? Po, e vetmja gjë që fitonin ishte një rënje nga pesha. E di pse, se ishin 200 euro më pak. E teksa telefononin për të kërkuar llogari, dadadadan. Tani të lutem, mos më thuaj që hynte kripa në lojë. Pikërisht, sepse operatorët në atë moment të thonin: "O zotri, pa të kripën që të sollën, ç'bëret ti? E keti atë? E ke lënë errësirë?" E ke lënë errësirë. Po, po. I sigurt?
Po, thosht ai. Po, shko merre njerë? Ja, e mora. E ke gotën para syve? E kam. Ka shkrir kripa? Akoma jo. E, pikërisht, kripa nuk ka shkrir. Ah, po nëse kripa nuk ka shkrir, ti paske tjetër hall, more zotri. Nëse kripa nuk ka shkrir, ti po kalon një periudhë negativitetit jashtëzakonshme. Dhe zonjës Vana i duhen dhe 1000 euro të tjera që të ta largojë këtë rretët zez. Numrat me kripe, kripa me karari, thonë kësaj. Asaj bukur ishte kjo për statusë, ku kam celularin. Të lutem, mos u shqetëso se ta kam fshehur unë. Atëherë po thoja. Dhe zonjës Vana i duhen nja 1000 euro që të ta largojë këtë rretët zez. Dhe pastaj 200 euro të tjera për të dhënë prap numrat të rinj lotarie. Prit merremi me këtë 1000 euro si një herë se ka prioritete puna. Tani çështja është që edhe unë që në kimi nuk jam gjeni, megjithëse prindrit e mi janë kimis, unë nuk kam qenë ndonjëherë, që të kem qenë për shumë Marie Curie situatës, por gjithsesi e di që kripa ka nevojë për një sasi të caktuar ujë që të shkrijë. Ky quhet procesi saturimit. Prandaj shkolla është e rëndësishme more njerëz. Ja të bësh 5 vite kimi me mole, me atome, me molekula, me kuta diun për të ditur vetëm këtë. Pikërisht, të bësh kimi që mos ta hedh Vana Marki, ose për të njohur matematikën për të kuptuar që duke qenë se zonja në fjalë shiste praktikisht një produkt me koston zero, shumë lehtë ngriti një perandori biznesi të jashtëzakonshme. Po mirë, për shembull, kam një pyetje. Mund ta blije kripën vet? Domethënë ti thoje rrofsh për numrat e lotarisë, po e kam një dorë me kripën. Jo, duhet kripë veçantë, duhet kripa e Vanës. A ja të blije kripë të imët për shembull, ke të drejtë. Ose ti i dhje më shumë ujë. Po sigurisht, si do shpjegoj ajo periudha e zezë negative, ajo reja e zezë që vetëm zonja Vana mund ta largonte thjesht me një milionsh. E ke prasur shkuripën taksi e taksisti për një rrugë shkurtë të thot, po ç'a të thot xhaxhi ty? 10.000 lekësh. Po pra kështu gjojnat vogla. Po, dhe i pse ni thot, hiqë stresin së mesme iluzionin e ke marrë gjithçka. Tani pyetja është, kaq të dëshpëruar janë njerëzit sa kanë nevojë të besojnë në të tilla gjëra se këto nuk e kuptojnë. Pikërisht, sepse ti duhet të dish diçka, që në Itali ky ishte rasti më emblematik që tregoi se sa të dëshpëruar ishin njerëzit. Ishin të dëshpëruar deri në atë pikë sepse pastaj u kthye edhe në një rast gjyqësorë. Vana Marki ka dalë para 3 vitesh nga burgu. Pa çka se italianët tani e kanë shndruar prapë në një VIP. Edhe sa kohë ndonjë ka jon në burg për shkakun? Ndej një 14 vjet. 14 vjet. Sepse kishte arritur deri në atë pikë sa njerëzit kishin shitur shtëpitë, kishin shitur, nuk e di, ishin gati të shisnin dhe veten, vetëm sepse ishin futur në zullumin e zonjës Vana, e cila vetëm sepse kripa njerëzve nuk u shkrihi, u tregonte dhe u thoshte që ju keni një problem shumë të madh. Dhe pikërisht për këtë arsye Vana Marki dhe e Bia ishin të arrestuara. Po mirë, Bia ç'lidhje kishte në këtë punë apo? Sepse ishte pjesë e biznesit dhe e Bia, domethënë ishte e Bia ishte 30 vjeç në atë kohë. Vana ishte 60 dhe të dyja kishin ngritur këtë perandori të tmerrshme mashtrimi. Dhe prandaj pyetja është, po në Shqipëri çfarë ndodh? A pyetja është sa laqe do të merrte kjo grua nëse në vitet 90 do të ishte Facebooku në modë Bia? Të gjitha këto ne do përpiqemi të zbulojmë putatën e ardhshme në Shqipëri Radio Shqipëri. Domethënë, çfarë lidhje kanë shqiptarët me sytnit, me mjekët popullor, me fallxoret, me kudiun. Prandaj u përqafojm fort. Ndërka që unë të dashur dëgjues, po ndaj me ju një poezi. Mos. Të lutem, ina kam të nevojshme. Dakor, të ke përgatitur që në shtëpi? Po. Okay. Po. Dakor. Për një like që ti se vë, fjala mik bëhet armik. Për një koment ashtu të gabuar, jo pak shoqëria shkatruar. Për një foto me filtr koti, të bie poshtë reputacioni. Kjo është teknokoa e internetit, te lajku është gjithë lezeti. Sot e kuptoni se çfarë? Faleminderit. E kuptoni se çfarë më duhet të duroj miq? Isë si celularin nuk do të ta jap, nuk do ta bësh share këtë poezi. Atëherë ju urojmë një ditë të bukur dhe ju lëm takim në puntatën e ardhshme të Shqipëri Radio Shqipëri. Mirë dëgjofshim.